Presidentin e grupit social-demokrat në Parlamentin Europian, Hannes Svoboda, i cili ka ardhur në Shqipëri me ftesë së Partisë Socialiste, e priti edhe kreu i demokratëve Lulzim Basha, por duke se takimi i tyre nuk ka qenë as pak miqësor. Një indikacion për një bisedë të tendosur e jep njoftimi për shtypi Partisë Demokratike. Sipas deklaratës, kreu i demokratëve i ka sqaruar miqve europian pozicionin opozitës ndaj çështjeve të ditës, duke insistuar se progresi drejt BE mund të vijë vetëm përmes forcimit dhe jo zhbërjes së shtetit ligjor, respektimin të pavarësisë së institucioneve dhe jo vonin e tyre nën kontroll politik. Çdo përpjekje tjetër për të fshehur të vërtetën dhe lustruar keqqeverisjen nuk ndihmon askënd. Madje as vetë dyshen Rama Meta, citohet të ketë thënë Basha, një reagim që duket se kreu i demokratëve e ka bërë pas një qëndrimi mbështetës të Svobodës për kreun e qeverisë dhe kreun e parlamentit, por që biseda nuk ka shkuar mirë u faktua edhe nga deklarata në Facebook e deputetës së Partisë Demokratike Malinda Bregu, e pranishme në takim. Në rrjetin social Facebook, deputetja shkruan se në takim, opozita shprehu qëndrimin e saj se partnerët në Europë duhet të jenë dëshmimtar të sinqert dhe të vërtet të asaj që po ndosë sot në Shqipëri. Të fshesh të vërtet atë poshtë qilimit nuk ndihmon as mazhërancën Rama Meta, as Shqiprin dhe as një Shqiptar, shkruan Bregu. Respekt për standardet dhe të vërtetën, për këtë respekt folum sot. Më vjen keq, por Zoti Svoboda, respektin dhe misin e ti personale për dyshen Rama Meta, nuk mund të na imponoj dot. Ai është i lirë të i transmetoj Zotit Meta, respektin e pa kufi që ka Zoti Rama dhe Zotit Meta, por do t'i lutesha në emër të respektit për shqiptarët të mos ajoj e më keq. Deklaroj që në takim, ne, Partia Demokratike, i quam të fala me respekt për Zotin Meta. Kjo është tërësisht e pavërtet, përfundon deputetja.